mëngjes, unë edhe Amosi sot do të shkojmë për Piknik. dhe jemi gati, kemi marrë topi. Nisëm për piknik, por harruam të merrnim çaj limoni për Amosin ose çaj pishke se ka shumë qejf. Ndërkohë jam duke pritur ai shkojë në dyqan, por që nuk po vjen. Kjo është një çaj shkoj. Se erdi po se çaj do të bë. Iran gjithë çaj. Ja, erdi. Këtej. Pa, sa të më uqua. Pa me derën nërë. O, zoti, ma. Si mund sa qaj të vogël ti më e mirajnë. E stagje mund të bëjmë edhe kështë të madhe. Okej, ndaksi. Po ngele duke rëzuar. So very bigger, so bigger water. It's not bigger water, but It's bigger tea. it's bigger Lemon tea. lemon tea. Tea. It's a lemon tea, and but I have so very bigger. Jemi më në fund. Ha, ja, mos i gjeti një lullë. Qa gjeti? Ai vetari që shtrot. Hajde, ikim. Ne erdhëm këte nga... Jemi këte nga liqeni. E po bën, janë ca që bëhen rozë. Pa, mos nuk i kreve shumë. Do bëjmë piknik, pra piknik. Jemi këte nga liqeni, Amos i ka marrë topin, ka çantën e tij. Edhe se di do kënaqemi, besoj dhe shpresoj. Ndërkohë kam çajin e limonit, e kam në çantë. E ka fiksim çajin e limonit, i pëlqen kaq shumë. Edhe kështu. Kështu, okej, apo hym tani nga liqeni. Quello è la rrugizza della liqeni. Edhe do këshyrim qa do bëjmë. Qa lexon Amos? Mos I ka punë lullën, don't pick the flower. Okay guys, now we are in the bigger. It's a bigger lake. Yeah, that looks beautiful. Të gjënderi ma tjirë, që do të të bagazë. I bie shumë. Hey, qeni! It's a dog. Po qa kishtë atë të këtu? Do jetë vrarë në base, kishtë një flagë. Oh, jo. Ndryshë, nuk e dhja dhe... Ja ku jemi duke ecur. U lodhe Amos? Jo. Si ndryshë? Sa vëndi vogël ka që. Është vëndi bukur, ha? Gjafme duke qeshor këtu. Duket si qershor. Duket shumë ba. Duket si verë, ha? Qa të pëlqen më shumë? Më përqenë pushimet. Jo, këtu të liqeni, qa të pëlqen më shumë këtu të liqeni? Po mua më përqenë edhe shkolla, por përveç që liqenin më përqenë lulle. Ku t'ja more atë lullin që këtë dorën? Man. Ja more mami? Okej. Për pak po bëjë shtrënk. Haj se gjej një tjetër. Amazing. I can't believe this. Nga po ikën? Ecim balë? Do ecim andi? Të shumë në balë. Okej, shkojmë. Babi, po pse punët e vrima në limon? Atje kanë shpinë. Po, ka shumë? Apo t'i vrask? Jo, si gjuna. Po, t'i vrask? Jo, nuk I vrasim kriesat. Po, t'i vrask? Ure ti. Si të më vrasin një mini gëtit. Po, edhim se kam një qik friko, babi, në ato pero. Pse? Se kam një qik gjumë. Qa ke gjumë? Jo, gjamba mu. Gjamba. Ton t'i ka veshë. Jo, s'kuptoj nga veshit. Po ti, shikon nga vesh? Mund të ulemi poshtë? Ja. Qa do bësh atje poshtë? Mos si të duket? Po, Mirë. Do të shkosh aty poshtë? Jo të fotat të një qeni.
Jo sa shpejt ecin këta që unë dhe... Që fluturon. Shiko që lule. Sa lule Kam bukra. dalë këto lule të gjithë. Lulet bukra ka Tirana. Bukur, a? Ke hecur. Sa minuta kemi? Kemi 20 minuta që po hecim? Kemi gati 20 minuta. 100 minuta do rrim, okej. Ashtu do ta bëjmë. Qa vëndin do rrim? Mere, bavide fry kështu. Fry e fort. Jo, mere me dorë, këpute. Jo, Mario, prit. Mbaj kështu, këtu dhe fry e fort. Fry. Fort! Po se kanë dalë këto vajtë? Sho, kanë dalë, ka dalë moda tani, është modë fund. Sho është moda. Au! Qa po bën? Po ule çantën tënde nga kurrizi. Okay. Oh, look. The people. Do të jenë futbollist. I don't know. Do you know? Wait, I have a cards Pokemon. I'm going to play. Okay, ja ku jemi. Now I got this. Sorry. O mam pjesë që pjesë. Se unë ka mund. Se dhe unë bla të kërë. Koj ke qanë, do të qanë. E këtë qanda jote. Wait. I'm sorry. Qatë ke më nuk të bën gjë, Jo, kështë i bradi që piste. Wait. Zuar. Po e shko dhe? Aty pra brenda nuk është. Na e ke të kjo tjetra të anash. Të dyta. Na kruet. E ke të dyta më bërë. Arroba. Këtë va se lasë të bërë. Qa shumë gjera dhe vidio. Awe, tani në mori qëkuria. Edhe po hamë buk me, qa po hamë? Me dhe. Ka buk me, Piamo se të fjallë. Po dhe kosto ja po. Edhe kosto ja buk. Cheers! Uli, të lozim e të të mëna. Okej. Po da e dhe po. Si do t'i marrësh? Hajde tani. O, amos! Tua të bëjsh shëtitje, sot i ikën në një. Është dhe lakuri që po film pakete dhe kamera këse ftof. Hajde do t'hajde një qena ndejer. Hajde, amos! Evo, kështu është kur ikën kotë më kotë s'më të gjërë. Shki sa lodhesh? Evo me zimë banë se u lodhe. Pse? Të lodhe mos. Të bëri malë. Ne ku përdorit dorezën për të rregulluar nivelin e helikopterit dhe kështu u largua qëtësisht në krateri i Vulkanit.
guys, shikoni sa I lodhur është Amosi. Në mëngjes ishte I lumtur, kurse tani është I raskapitur. Edhe ta mendosh që nuk donte të vinte në shtëpi, donte të loste akoma duke fshirë fytyrën. Është shumë I lodhur. Është shumë I lodhur. Por që jemi kënaqur apo jo? E pra je I lodhur, po do flem në shtëpi, sa të shkojmë në shtëpi. Do flem edhe do bëhem si do bëhem? Gjumash? Jo. Po, do flem si ketra, kjo është. Nëse ju e dini që njerëzit flen si qingja, ose është ai shprehja që flen si qingja, Amosi flet si ketër, nuk e di ku e kam mësuar këtë që ketrat flen shumë, po kështu e mendon Amosi që ketrat flen. Bye. Do thash vazhdo. Na, okay, është I lodhur. Vazhdon rrugtimi I vështirë, Amosi është lodhur. Ndërkohë po vazhdojmë të shkojmë në makinë, ndërsa Amosi gjej stol edhe ulu. Është lodhur shumë. Është lodhur si një ketër I lodhur gjumash. Shikojni. U lodhe më? Doja të rria akoma. A do të shkojmë te lodrat prapë? Nuk je I lodhur për lodrat, ha? Me zi kënaqesh me lodrat, ha? E di. Okej. Nuk e di si quhen këto bimët, por më kujtuan kur kam qenë I vogël në fshat. Këto bimët që ishin kështu jeshile, ne I këpusnim, bënim shtëpia me këto çfarë nuk bën. Wow. Ndërkohë Amosi po zvarritet në rrugën e tij, plot sakrifica, mundime, peripecira, shi, bor për të arritur në makinë. Ai është një djalë I fortë dhe nuk dorëzohet asnjëherë, pavarësisht se në dukje duket si një ketër I lodhur. Deka. Ka në emrin ato shpendët? Relaxa. Jo, Laraksa. Laraksa. Ja, Laraksa, mirë. Laraksa. Laraksa. Laraska. Laraska, bravo. Relaxa. Fajnë Laraska. Laraksa. Po e mbaj me muhabet se është lodhur me zi po hece. Po heci, Amosi, po ndalon. Bye. Ha, more, ku shko? Ora laske. Mos më gjuaj mua, ore. Mos më gjuaj. Do të më gjuaj gjara. Më gjuaj ti me një top kyra laske. Ora laske. Olo. Dikush ka harruar skuterin atë. Dhe hecin në këtë rrugëtim plot sakrifica, më në fund e ndjejmë veten afro. Këtu ndahen rrugët e mia me Amosin. Edhe unë Amosin do ta braktisë dhe do ikim e vrapa. E lash Amosin vetëm. Edhe që pas kësaj dite nuk u dëgjua më për të se çfarë ndodhi. Miru pafshi. Mora laske. O love, e?